Kanë pusit një herë, ndonjë një çifut i mjerë. Nuk e di si u ndodh bosh, u këput e ra për posh. Një kaur andej shkonte, dëgjoi tek rënkonte dhe vate pruri një shkallë, po çifuti s'desh të dalë. Sot është, tha, e shtun, ditë e kremte për çifun. Si të duash, i tha miku, dhe mori shkallën e iku. Çifuti si ia desh ënda, mbeti atë natë brënda, ndënji pa ngrën e pa pirë dhe nesërmet ndaj të gdhirë. Çifuti kërkoi shkallë që të mundi të dalë dhe të shohë dritë e diell. Po sot është ditë e diel e kremte për të krishterë, sot s'punojnë të tërë, tha duke qeshur kauri dhe iku e shkallë s'pruri. Ban pusit një herë, ndënji një çifut i mjerë. Nuk e di si u ndodh bosh, u këput e ra për posh. Një kaur andej shkonte, e dëgjoi tek rënkonte dhe vate pruri një shkallë, po çifuti s'desh të dalë. Sot është, tha, e shtun, ditë e kremte për çifun. Si të duash, i tha miku, dhe mori shkallën e iku. Çifuti si ia desh ënda, mbeti atë natë brënda, ndënji pa ngrën e pa pirë dhe nesërmet ndaj të gdhirë. Çifuti kërkoi shkallë që të mundi të dalë dhe të shohë dritë e diell. Po sot është ditë e diel e kremte për të krishterë, sot s'punojnë të tërë, tha duke qeshur kauri dhe iku e shkallë s'pruri.